Shumë ekonomist besojnë se inteligjenca artificiale gjeneruese është gati të transformojë ekonominë globale. Në një punim të botuar vitin e kaluar nga Edge Erdil dhe Tamaj Besirollu të Eposh, që është një firmë kërkimore, argumentohet se rritja shpërthyese ekonomike është e mundur me inteligjencën artificiale, të aftë për të zëvendësuar gjerësisht punën e njerëzve. Edhe Erik Brynjolfsson i Universitetit të Stanford ka thënë se ai pret që inteligjenca artificiale të mbështesë një bum të produktivitetit në vitet e ardhshme. Por që të ndodhë një transformim i tillë ekonomik, kompanitë duhet të shpenzojnë shumë për software të rinj në komunikacion, fabrika dhe pajisje, duke mundësuar që inteligjenca artificiale të futet në proceset e tyre të prodhimit. Një bum investimesh ishte e nevojshëm për të mundësuar që përparimet e mëparshme teknologjike, si prodhimi i traktorit apo kompjuterit, të përhapeshin në të gjithë ekonominë. Për shembull, nga vitin 1992 deri në vitin 1999, investimet jo rezidenciale në Shtetet e Bashkuara u rritën me 3% të prodhimit të brendshëm bruto, të nxitura në një pjesë të madhe nga shpenzimet shtesë për teknologjitë kompjuterike. Megjithatë, deri më tani ka pak shenja se një gjë e tillë po ndodh edhe me inteligjencën artificiale. Në të gjithë botën, shpenzimet kapitale nga bizneset ose siç një ndryshe CAPEX janë jashtëzakonisht ulta. Pas përparimit nga dalë përpara se të shpërthente pandemia e COVID-19, CAPEX u rrit paralelisht me heqjen e kuvizimeve. Në fillim të vitit 2022, shpenzimet kapitale nga bizneset po rriteshin me një normë vjetore për rreth 8%. Një vrull tekniko optimist kishte kapluar disa kompani, ndërsa të tjerat kërkuan të krijonin zinxhir agjencish, por CAPEX u ngadalsua në 12 muaj të vijim për shkak të pasojave të pasigurive gjeopolitike dhe rritjes normave të interesit nga bankat qendrore. Në prag të lançimit të ChatGPT-4 nga OpenAI në mars 2023, shpenzimet kapitale botërore po rriteshin me një normë vjetore për rreth 3%. Sot disa firma po rrisin sërish shpenzimet kapitale për të rrëmbyer atë që e shohin si alternativën më të madhe të inteligjencës artificiale. Analistët e tregut mendojnë se gjatë 12 muajve që sapo kanë nisur, shpenzimet e Microsoft ka shumë të ngjarë të rriten me 20%, ndërsa shpenzimet e Nvidia me 30%. Inteligjenca artificiale do të jetë zona jon me madhe investimeve në vitin 2024, si në inxhinieri ashtu edhe në burimet kompjuterike, deklaroi shefi ekzekutiv i Meta Mark Zuckerberg në fund të vitit 2023. Por në përgjithësi planet e kompanive për të shpenzuar në inteligjencën artificiale janë tepër modeste, duke përjashtuar kompanitë që po nxisin revolucionin e inteligjencës artificiale të ngjashme me Microsoft dhe Nvidia. Kompanitë e listuara në indeksin Standard & Poor's 500 po planifikojnë të rrisin kapitalin me vetëm 2.5% në 2024. Në të gjithë sistemin financiar në tërësi, gjendja është edhe me zymt. Zhvillimet ngjashme janë të dukshme në shkallë botërore. Sipas raportimeve të llogarive kombëtare pranë OECD-s, të cilat shkojnë deri në 3 muajorin e 3 të vitit 2023, shpenzimet e financimit së bashku me qeveritë po rriten shumë ngadalë krahasuar me vitet përpara pandemisë. Një matje me një frekuencë më të lartë të shpenzimeve kapitale në rang global nga JP Morgan Chase tregon gjithashtu një progres minimal. Me një CAPEX të dobët, nuk është surprizë që ka pak sinjale për përmirësimin e produktivitetit, dhe në shumicën e vendeve përveç Amerikës situata është shumë pak inkurajuese. Edhe perspektiva për përkeqësimin e sistemit financiar në Europë nuk ndihmon në përmirësimin e situatës, pasi firmat brenda Bashkimit Evropian janë më pak optimiste se sa kanë qenë në fillim të vitit 2022. Gjithashtu edhe kompanitë britanike planifikonin të rrisnin shpenzimet kapitale me vetëm 3% gjatë 12 muajve të mëparshëm, në kontrast me 10% rritje në vitin 2022. Të gjitha këto zhvillime sugjerojnë dy rrugë. E para është se inteligjenca artificiale gjeneruese është një enigmë e madhe. Kompanitë e mëdha të teknologjisë duan ekspertizën, megjithatë do të luftojnë për të kërkuar klient për shërbimet dhe produktet që ata kanë shpenzuar 10 miliardë dollar për t'i krijuar. Edhe në të kaluarën, teknologët e kanë mbivlerësuar kërkesën ndaj produkteve të reja, sikurse janë kriptovalutat dhe metaverse. Interpretimi i dytë është shumë më pak i zymt. Adoptimi i shkencave të aplikuara për qëllime të përgjithshme ka tendencë të markohë, sikurse ishte rasti i laptopit. Microsoft e lançoi në vitin 1995, megjithatë kompanitë amerikane rritën shpenzimet për programet softerike rreth viteve 2000. Analiza e Goldman Sachs sugjeron se vetëm 5% e shefave ekzekutiv parashikojnë që inteligjenca artificiale të ketë një ndikim të rëndësishëm në ndërmarrjen e tyre brenda 2 viteve, ndërsa 65% supozojnë se duhet të ketë një efekt brenda 3 deri në 5 vitet e ardhshme. Megjithatë, të gjithë janë dakord se inteligjenca artificiale me shumë gjasa do ndryshojë sistemin financiar, por jo me shumë zhurm.